Fotografja dhe princi celebruan historinë e dashurisë në altar. Leka Dyzogu dhe Blerta Celibashi than po dhe u lidhën në martesë në një ceremoni private, duke ruajtur karakterin intim dhe solem, njoftoi oborri mbretëror shqiptar që përfaqëson familjen pasardhëse të mbretit Zog. Këto janë fotografitë zyrtare të çiftit që janë realizuar në kështjellën Aponi në Slovaki. Përzgjedhja e këtij vendi historik lidhet me trashëgiminë e mbretëreshës Geraldine të shqiptarëve, e cila kishte origjinën hungareze dhe mbetet një figurë e rëndësishme në historinë e familjes mbretërore shqiptare. Pas martesës, Blerta Celibashi do të mbajë mbiemrin Zogu dhe titullin princeshe shqiptarëve, thuhet në deklaratë. Në njoftim gjithashtu, thuhet se familja mbretërore ndan këtë lajm të gëzueshëm me qytetarët shqiptar dhe miqtë e saj në mbar botën. Princ Leka, 43 vjeç, dhe Blerta Celibashi, 28 vjeçe, e shpallën zyrtarisht historinë e dashurisë që po jetonin rreth një vit më parë. Tetorin e kaluar, ata shpallën zyrtarisht fejesën, sërish në një festë private, që prej asaj kohe çifti është faqur her pas here në aktivitete publike.